Nuk e dine se kemi Kastrioti në një linë dhe është duke na dëgjuar. Kastriot, po na dëgjon? Po, atëherë përshëndetje për ju në studio dhe për gjithë shikuet të ATV-s. Para pak minutash vetë se ka përfunduar edhe protesta e thirrur nga punëtorët e Kostit, po për na treguar pak më shumë rreth kërkesave të cilat faktikisht ta i adresuam përmes kësaj proteste, këtu afër me kam zotrin Gjeladin Izmaku, Selahedin Izmaku, më falni, kryetar i Unionit të punëtorëve të Kostit. I nderuar fillimisht faleminderit shumë edhe një herë për kohën. Faleminderit edhe prej mediave. Mirë se erdhët në Kost, operatorin e sistemit, transmisionit dhe tregut të energjisë elektrike në Kosovë. Po, a kështë mund me tregut lutna pak më shumë rrët kërkisave të cilat ju vece adresuat për mes kësaj proteste? Po, protestat që veci adresuam janë kërkisat për të cilat u jepet më shumë se një muaj a fatë ko, do me thonë deri më 10 shkurt, menajmentit lartë dhe bordit të drejtorve që tullen bashkë me sindikata, dhe të bëjnë marveshje. Kërkesat janë këto: një, anulimi i rritjes së përshkallëzuar; dy, zvoglimi i hendekut ndërmjet pagave; tre, zbatimi i kontratave të përkohshme për menaxhmentin e lartë dhe menaxherët; katër, mos ndryshimi i përshkrimit të vendeve të punës pa sistematizim të mirëfillt; pesë, zgjedhje e komisioneve për zgjedhëse të duhura; gjashtë, rritje pagë 20% për stafin jo menaxherial; 7. Vendim për fillimin e sistematizimit të vendeve të punës dhe një sistematizim të mirëfillt; dhe 8. Përfshirja e sindikatës në të gjitha vendimet e rëndësishme për punëtor. Këto, do me thonë, janë kërkesat e të dy sindikatave që jemi bërë bashkë, të dy sindikatat, sindikata e pavarër e Kostit dhe Unioni i punëtorëve të Kostit. Sepse duam që të kemi një zë më të fuqishëm në kompani. Po, ju e përmendit që faktikisht që deri me 10 shkurt kanë afat për me plëcu kërkesat, po që kanë nëse nuk plëcojnë këto kërkesat të cilat veç e kanë edhe një afat të caktuar? Ne do të bëjmë gjitha përpjekjet si sindikata që të ulemi bashkë edhe të merremi vesh që ata të respektojnë mendimin e sindikatave, të ulemi edhe të merremi vesh. Ne do të bëjmë gjitha përpjekjet, po nëse nuk arrim, atëherë ne do të shkojmë me hapa tjerë, do të vazhdojmë protestat, do shta edhe deri te greva, po mirë, po ne shpresojmë që do të mund të miremi vesh, do të ulemi, të bisedojmë bashkë sindikatat edhe menaxhmenti i lartë, edhe me bordin e drejtorve, ne jemi të gatshëm për këtë punë, për këtë drejtim. Atëherë, pra faleminderit shumë edhe njëherë për kohën. Ju lutem, faleminderit shumë edhe për juve. Atëherë, pra ishte kjo e tëra nga kjo intervistë zhvilluar me kryetarin e